Princi famkeq i Nicola Machiavelli, një traktat moral për amoralitetin politik. Qëllimi justifikon mjetin, sikur vetëm kaq të ishte ajo që predikoi Nicola Machiavelli mjafton, por princi ishte shumë më shumë. Ndoshta nga se politikës dhe njerëzve të pushtetit u duhej një mjet për të justifikuar amoralitetin politik, i cili për hir të së vërtetës kur nuk i besoi moralit, edhe pse sundonte përmes bekimit hyjnor, madje edhe në masakrat dhe kasapanat që ajo bëri për hir të pushtetit. Machiavelli nuk e legjitimoi vetëm amoralitetin politik me princin, thjesht u la në dorë atyre një bibël për të purifikuar çdo ndyrësi dhe blatuar hyjnive të rreme të pushtetit jetë njerëzisht të pafajshëm, të cilëve u mbeten vetëm një rrugë, të bindeshin. Gjatë 500 viteve të fundit, asnjë libër nuk ka fajsuar më shumë për t'i dhënë politikës reputacionin e keq që ajo vazhdon të gëzojë deri në ditët tona sesa princi i Machiavellit. Sipas një versioni me ndikim të historisë së mendimit politik i zhvilluar pas luftës së dytë botërore, Machiavelli e ktheu politikën në një teknik dominimi dhe shtetin në një makinë të krijuar për të shtypur nën dhëmzat e tij të gjithë lirinë njerëzore. Princi mendoi të përvijon të rregullat e reja të sjelljes politike, një shkencë të re të politikës si të gjitha shkencat të tjera shoqërore moderne. Mbetet neutrale ndaj vlerave për hir të cilave mund të përdori teknikat e saj të pushtetit. Asnjë vepër tjetër në mendimin politik modern me përjashtim të mundshëm të manifestit komunist Marxit nuk konkurron në distancë me ndikimin e ushtruar nga princi i Machiavellit. Nuk ka dyshim se princi mësoi përdorimin e mjeteve të liga në ndjekjen e qëllimit të legitimitetit politik. Ka qenë një pikpamje zakonshme midis filozofisë politike se ekziston një marrëdhënie e veçantë midis mirësisë morale dhe autoritetit legjitim. Shumë autorë, veçanërisht ata që kompozuan libra të pasyrës së princit ose libra me këshilla mbretërore gjatë mesjetës dhe rilindjes, besonin se përdorimi i pushtetit politik ishte i ligjshëm vetëm nëse ushtrohej nga një sundimtar, karakteri moral personal i të cilit ishte rreptësisht i virtytshëm. Kështu, sundimtarët u këshilluan që nëse dëshironin të kishin sukses, nëse ata dëshironin një mbretërim të gjatë dhe paqësor dhe synonin t'u akalonin pushtetin pas ardhësve të tyre, ata duhet të jenë të sigurt se do të sidhen në përputhje me standardet konvencionale të mirësisë etike. Në një farë kuptimi, mendoi se sundimtarët bënin mirë kur bënin mirë. Machiavelli kritikon gjërësisht pikërisht këtë pikpamje moraliste të autoritetit në traktatin e tij më të njohur Princi. Por Machiavelli nuk ka asnjë bazë morale mbi të cilën të gjykojë dallimin midis përdorimeve legjitime dhe jo legjitime të pushtetit. Përkundrazi, autoriteti dhe fuqia janë në thelb të barabarta. Kushdo që ka pushtet ka të drejtë të komandojë, por mirësia nuk siguron fuqi dhe njeriu i mirë nuk ka më autoritet për shkak të të qenit si i tillë. Kështu, në kundërshtim të drejtë për drejtë me një teori moraliste të politikës, Machiavelli thotë se i vetmi shqetësim real i sundimtarit politik është marrja dhe ruajtja e pushtetit. Edhe pse ai flet më pak për pushtetin në vetvete se sa për mbajtjen e shtetit. Në këtë kuptim, Machiavelli paraqet një kritikë të ashpërt të konceptit të autoritetit duke argumentuar se nocioni të drejtave legjitime të sundimit nuk i shton asgjë zotërimit aktual të pushtetit.